Janë të pakët fermerët të cilët kryejnë analizat e tokës buqësore. Shkaku kryesor, mbetet mospasja një laboratori të specializuar për kryerjen e tyre, si dhe çmimi i lartë, nëse ato kryejnë jashtë vendit. Fermerët shprehen se analiza e tokës është e nevojshme, pasi u tregon dhe orienton për sasinë e nevojshme me plehra kimike që duhet i hedhin tokës. Laboratori që ndodhet pranë qendrës së transferimit të teknologjive buqësore ka aparatura të vjetra dhe nuk i bën të gjitha analizat e nevojshme të tokës. Kjo i pengon fermerët për të pasur siguri për tokën e tyre, në mënyrë që të mbjellin kultivar të rinj të pemtoreve dhe jo vetëm. Analiza si kemi bërë asnjëherë që kur e ka pasur babai. Kemi sjellë këtë vit, do me thënë, të bëjmë analizat e tokës, të shikojmë çfarë do na thonë, që të mund të kurstejmë, mos hedhim kot da pra gjera, plera, do me thënë. Ajo është e para, këtu në Korçë nuk ka ku mund të bëhet, bëhet jashtë. Kosto e atyre? Është shumë e lartë, të vesh jashtë që të mbesh, Greqia, nuk e di, të Maqedoni. Me këto çmime që kanë vajtur është e papërballueshme, kështu që nuk e di se çfarë do bëhet. Në laboratorin e qendrës së transferimit të teknologjive buqësore bëhen analizat e makroelementëve si lagështira, pH-i ujor dhe kripor, fosfori, azoti, potasi. Fusha e Korçës është e pasur me prodhime buqësore. Tek pemtoret Simola duhet bërë një investim akoma dhe më i madh, pasi ky qark mbetet prodhuesi më i madh.